Albana. Përshëndetje. Knacimet pritë, dashur. Faleminderit shumë për kohën. Falenderoj për ftesën. Me bereqet kyshius gjithë ditën. Hajde tutem të ratohemi. Ky është vendi për ty. I kemi lënë pak edhe këto të dyja librat që na i ke sjell. Do t'i shfletojmë besoj gjatë bisedës, po unë dhe Arbi nuk e di sa po atë mundësimin a dëgjon nga jashtë. E nisëm programin me të emocionet pak të futbollit e të ndeshjes. A jeti hiç, edhe pse besoj edhe mos me qenë fan se futbollit, kur është pyetje kombëtarja, krejt jam me gjithë sy e vesh para ekranit. Zakonisht futboll nuk është që shikoj, po momentin që luan Shqipëria ose Kosova, gjithmonë jam para ekranit. Okej, kështu që edhe sonte besoj Patjetër. kime përcjell ndeshjen. A ke ndonjë ide se Arbi ti pyeta një prognozë pak për rezultatin apo Me tregu drejtë, mu më ka fascinu shumë loja e fundit e kosovarëve, kështu që besoj që me atë ritëm shpresoj të vazhdojnë edhe sot, edhe pse jo 2-0 t'jenë. Okej, bukur, po rrim të kjo 2-0, ja. Alban, okej, të shpresoj më të mirën, po kthehem tek ajo që ty të identifikon, do të munduhem për gjatë këtyre minutave me kuptu shumë a shumë për ty edhe ata që t'ka bo me qenë sot, nëse mund të them qytetare e botës, se edhe me një shpirt artistik, por edhe në gjithë ato rreziqet që ti ke marrë për të shkuar në një vend krejtësisht të ri, diçka pra ka nisur pa e menduar më parë. Unë thash edhe shikuesve, ti në fillim, nëse të kthej pak në adoleshencë, si çdo vajzë e re, ke pas një ëndër të një profesioni të caktuar, ka pas të bëj me atë që ti e bën sot, apo Gjithmonë, unë jam rritë në një familje ku shkolla ka qenë thelbi kryesor, edhe nanën këtë rast ka qenë profesion mjeke, edhe gjithmonë si vajzë vogël, kjo idea për me i shpëtu njerëz ka qenë gjithmonë prezente, edhe idoli i nanës në këtë rast më ka shtyr shumë në drejtim. Mirë, që jam përgatit edhe me shkollë të mesme, kjo ka qenë arsyeja që kom shku edhe në Xhevdë Dodë, në mënyrë që me kalu ka ana e shkencave natyrore më letë, bashku me binjakun, sepse vlla është, ne jemi binjaq. Okej. Edhe kjo ka qenë arsyeja që okej, dytë po vazhdojmë drejtimin e mjekësisë, po që unë e mora një kthesë tjetër, sepse arti ka qenë prezent tonë, po ka qenë më shumë si hobi. Edhe këta kur e kanë vrejt si prind, si profesorat e ndryshëm në shkollë, atër më kanë sugjeru që, okej, pse jo, pse nuk po e vazhdojnë si hobi. Edhe momentin që kam fillu me një kurs në Prishtinë, ka qenë një kthesë që mu automatikisht më ka ba shumë vetëdijshme që arti është në fakt ajo që unë po e du. Edhe është interesante me artin sepse është si një lloj droge e brendshme që ngacmon edhe nuk lën me u largu prej saj. Kështu që ajo kthesa ka qenë shumë befasuese mandej për gjithë tjerët, sepse Albana filloi me përgatitjet mjekësisë dhe duli në fakultet arteve. Ka thënë familja. Familja ka qenë pak shokuese, po në aspektin pozitivisht, sepse normal, drejtimi mjekësisë është një profesion shumë stabil, i sigurt, me të ardhura stabile, ndërsa arti në Kosovë është një profesion pa stabilitet, për gjitha si një femër, por që fatmirësisht e kam përkrahjen e tyre vazhdimisht edhe gjithmonë pavarësisht vendimeve që i marr, i kam brapa, edhe kjo ka qenë të paktën një lloj arsyetimi, okej, unë jo po vllau po shkon. Kështu që e kisha më të lehtë. Bile njëri prej usha, që mos me dëshpëru shumë nanën se mund t'jetë mërzit pak prej kësaj. Për momentin ti jeton në Vjenë. Kur flasim të frymëzimi që mund të duroj Vjena, për çka më tepër të frymëzon edhe për çka Prishtina, për çka Kosova? Vjena është një vend ku më frymëzon në mënyrë strukturore. Është një vend ku thjesht dalja në vizitat e muzeve, rrugëve, arkitektura, janë gjana që në farë mënyrë mbajnë, është shumë frymëzuese. Thjesht ecja në për rrugë, me arkitekt si Otto Wagna, një prej arkitektëve që ka thujse pjesën më të madhe të qytetit të Vjenës, për mua është fascinuese. Ndërsa Kosova, në këtë rast Prishtina, me atë kaosin që e krijon, atë jo përshtatshmërinë që ka, thjesht është një
një ndjenjë që vetëm në Kosovë ndjenjë. Ndërsa Vjena është një frymëzim më shumë i mendimeve të thella, një lloj qetësie, stabiliteti. Këto dyja janë shumë përfaqësore. Pikërisht, janë dy gjëra ndryshme, po që për mua vlen shumë. Ti aktualisht i duke ndjek studimet e doktoraturës në Akademinë e Arteve në Vjenë. Do më thënë, këto ambicet e tua për grada akademike duket se s'kan të ndalur. A të bën kjo automatikisht edhe një artist më të mirë, apo ti e ke bërë më shumë për shkak të unit tënd që ta kesh edhe këtë, pra ti je kompletuar në çdo aspekt edhe nga përgatitja akademike? Unë nuk mendoj që një artist grada akademike e bën më të mirë, do më thonë artisti nuk cilëson bazë gradave, por për mua në këtë rast, arsyeja pse kam filluar për studimet e doktoraturës në teorinë e artit dhe studimeve kulturore, është departamenti i tillë që quhet atje, është pikërisht sepse më thellon mendime edhe në retorik, edhe përveç pjesës praktike që unë e realizoj në studio, ma jep edhe një lloj reflektimi kritik në asaj që e bëj. Edhe ky lloj stabiliteti ose ky lloj ndërlidhje mendjes me dorën më bën me kuptu më shumë dhe më jep ide konceptuale punës praktike që e bëj. Ne e dim që në historinë e artit kemi artista shumë të mëdhenj që nuk kanë pas absolutisht përfunduar me akademi, edhe kanë ndryshuar historinë e artit, si Marina Abramović, Jean-Michel Basquiat, janë vepra që thjesht kanë bërë kthes, revolucion në art, ndërsa taktika ime këtu është thjesht koha moderne, është mënyrë intelektuale qasjeve, pjesës artistike, gjë që pse jo, e ka mundësi në Vjenë, pse jo mos ta bëj. Mua më vjen shumë mirë për këtë sukses tëndin, edhe sinqerisht të përgëzoj, unë gëzohem shumë kur kam profile të tilla përballë, andaj uroj veç të shkoj siç është më së miri edhe kjo pjesë e mbetur nga ana e studimeve. Atë kthej pak në ditën e parë kur ti shkove në një vend të ri, nuk e di, me siguri ndoshta ka qenë më herët veç sa për vizitë, apo ka qenë hera e parë sigur ti u hodhe në këtë qytet të madh, siç është Vjena, pa njohur askënd, pa qenë e familiarizuar me gjuhën, apo gjithë këto të tjera që i ke kuptuar me kohën për të arritur në pikën ku je sot? Vjena ka qenë për mua një qëllim që kam pas gjithmonë mendje, sepse kultura në Vjenë është thjesht është në Breslance. Mirë, po nuk kam qenë më herët. Hera parë që ka qenë për aplikim në master, që kam qenë në shoqëruar prej babin në këtë rast. Mirë, po vendosja në Vjenë si vajzë 23 vjeçare, kam qenë vetë. Jom nis me autobus natës nga Podujeva, sepse kam udhëtuar me autobus, edhe... A përshë brella pjonet, a përshë, se s'moj pa e thonë. E mbajme, kur kom rri më mëngjes atje, kam qenë normale, raskapitur, prej 12 orë rrugë. Ishe vetëm, nuk ishe na i shoqe që përshëshon të ose dikush? Absolut. E mbajme me 2 valigje shumë të mëdhaja, si në femrat, edhe po dalë prej autobusit, gjithë që okej, në pjesën aty kanë qenë shqiptar, po unë e kom pas shkruar emrin e hotelit në telefon, edhe kjo ka qenë e gjitha që ka unë kom ditë për Vjenën. E kom thirrë taksin, me nxe kom shqiptuar emër të hotelit, sepse ka qenë diçka gjerman, gjermanishën e kom pas 0. Kjo ka qenë një lloj, tash nëse mendoj me këto vite që i kam, them si e kam ba. Në atë kohë kam pas vetëm qëllimin që okej, unë një person që du me luftu për karierën, edhe me hap një dritare të rej si artiste, sepse Kosova është një vend shumë i vogël, gjë që fatkeqësisht nuk t'i ofron ato mundësi. Edhe ai moment ka qenë edhe frikë, po ka dominu kjo kurreshtja e përjetimeve seneve të reja, edhe ambicia, që e kalon anash këtë frikë. Më kujtohet dita e parë, para se me shku në ligjerata, kam shku një ditë për para, veç për me ditë rrugën që mos me hup nesërmën, sepse nuk e disha ma ndeka jam, as trenat, as stacionet, më kjo më kujtohet shumë mirë. E kishe barën edhe të anës financiare, për pas atyre 2 valigjeve, sa pare me vete more? Për këta, fatmirësisht, babën e kam kulet, kështu që aj për këta është kujdes,
Po e mbaj mend që kom fillu me nejt në hotel, mande kom shku në hostel, diçka pak ma lirë, se me ndojsha që më vjen unë e gjej banesën brenda një jave. Ka zgjat një muaj e rrugtim, që jam sjell në për vende ndryshme derisa e kom gjetë një banesë. A kishte momente kur është përsërit kjo që po e mendon tash, ose në këtë kohë, mi thonë vetës, okej, erdha e provova, po s'po funksionon, nuk po mundem. Ka pas shumë raste, si në çdo profesion edhe në çdo fillim, ka shumë momente ku them, ose njeriu thot, nuk po moj me a dal, po ndina shumë e huaj, aplikimet ose projektet nuk po realizohen, sepse nuk varen nga te. Ka pas shumë momente, mirë po, vetmja ajo që më ka mbajt është ai karburanti i mbrendshëm që ma ka dhezë një mënyrë motorin që jo, unë kom ja dalë sepse kom marrë me një qëllim. E kjo më ka mbajt deri tash, me tregu drejtën. Pas sa kohë është fillove me kriju një shoqëri të ëndën, ku të paktën edhe me mos më ndje vetëm në atë vend? Shoqëria ka fillu mas pari prej akademisë, gjithë kolegë që kemi qenë aty. Edhe fatmirësisht, unë prej fillimit në Vjenë ka ardhë rase që unë më mundur lidhë në bashkëpunim edhe me galeria atje, që që është zhëru më ndaj rrethi, edhe nuk është që e mdi më ndaj shumë vetë. Normal, familja është diçka tjetër, që se zavendëson askush, mirë po anën shoqërore, jo. Kur ishte ky momenti i ekspozitës së parë të ëndës, që ti i tha vetës, ja ka vlejt çdo gjë, ose mundësia, ose krijimi, pra kur veç e kuptove se po realizohen, po shkon drejt asaj rrugë të finalizimit. Prezantimi parë në Vjenë ka qenë pas një viti, si shtash në përmjet një galerisë atje, ku me tregu drejt e ka qenë një lloj shoku pozitiv, sepse se kam prit që publiku reagon në atë mënyrë tillë, pikërisht me historinë e artit tem që unë e barti edhe prej rërës Kosovës, edhe kjo ka qenë një diçka shumë unike për ta. Si e bune këto? Tregon pak. Pra e more rërën prej këtu edhe e qove atje, më duket hala ekziston ajo në hapësirat e galerisë, a? Në gjitha punimet e mija rëra ekziston. Do më thonë, pjesa kryesore materiale që unë e përdori është rëra prej Kosovës. Edhe kjo ka qenë ajo arsyeja që ju ka duk shumë unike njerëzve, sepse një mënyrë unë tentoj me mbajt identitetin tem edhe me lidh me çështjet kulturore të artit. Edhe kjo ka qenë një kombinim shumë i mirë ta, një artiste e re nga Kosova, po vjen në një vend artistik, kulturor, edhe po më dohet me i lidhë këto dy gjana bashkë. Qështë e bune bartjen? Krisht me autobusa. Autobus, ti e pas ke autobusin pjesë pandashme. Ka lidhje direkte Prishtinë Vjenë çdo ditë, edhe për këto kujdeset pashto familjan, këtë rast babi, që në fillim ka qenë pak problem në për kufin, sepse ka pas shumë kontrola mos po gjenë ndonjë, sa po di, on drogë ose diçka brenda në zalë, sepse ka qenë janë, po mënoj për masat mëdhaja. Tash është atë që letë, sa që thonë, okej, në regull është ajo artistja që punon me zalë. Albana si duhet, liroja, se s'ka problem. Kur e kujton prej projektit pare deri sot, pra, ku dalojnë ato? Ku dalon ti në pjekjen edhe rritjen tënde në aspektin profesional? Më kënë këthy mendime tash. Ekspozita e parë ka qenë, po mendoj mënyrë profesionale, ka qenë galerinë e Ministrisë Kulturës në Prishtinë, ku e ka mbrojt në fakt temën e masterit aty, edhe është normal, është ajo entuziazmi, ajo frika si po të marrin publiku, si po paraqitesh publiku, edhe ajo vullneti i shpjegimit që okej, unë duna me tregu veprat do me thanin e këto. Ndërsa tash, normal, eksperienca e bën të vetën edhe arrihesh te një pikë ku nuk ke nevojë më u shpjegu, sepse arti flet vetë, jeni në një gjendje qetësie, edhe thjesht e hap një hapësirë ku e fton publikun në atë hapësirën tonë dhe qetësisë. Është jenë dy gjana edhe botra këtë ndryshme. Te kjo, në mënyra që nuk ke nevojë pra me dhanë shumë shpjegime, po thua, i bie që ardashësit tashmë kanë arrit në pikën kur
që shohim punimet e tua edhe i kapin me njëherë, pra perceptimi asaj që ti flet përmes punimeve është fare i qartë për ta, po komentet mbi rërën edhe këtë frymën e identitetit të Kosovës, si e kam prit, pra çfarë komente ke marrë? Në ekspozitën e fundit që kisha tash në Vjenë, e realizum një film të shkurt dokumentar, edhe më pëlqej shumë një rikoment prej koleksionistëve të artit, që tha, është shumë rëndësi në artë që me pa punimin, nëse nuk e nje artistën këtë rast, po me pa punimin dhe me thonë, kjo du të me qenë Albana, për shembull, ose X artisti. Dhe me thonë, unikatja që artisti sjell në bazë veprave, unë mendoj që është komenti më i mirë për një artist. Dodh shumë herë që ndash, normal, unë jam në procesi si për të zhvillimit karrierës atje, mirë po ndodh shumë herë që edhe njerëz nuk më njohin mua absolutisht si artiste, mirë po komentit i kam vetëm të veprës. Puna me artistën janë dy botra ndryshme. Mirë po si shtash më herët, rëra e Kosovës është për mu është thelbësore, nuk është vetëm material, është truall që unë fakt jom rrit aty edhe mundohem me bartë me vete ku do që shkoj, edhe me pas prezantime më të mirë të mundshëm. Cilat mund të kenë qenë periudat më të gjata të punës, pra sa nga ana kohore, sa jep ti përpos anës të shpirtit që besoj duket si 24 orë, e keni këtë, po nga ana kohore, sa gjatë mund të kesh punuar më shumë ti për një projekt? Për një projekt, është gjithmonë me të rregu drejtën e ndryshme, sepse varet shumë nga disponimi që artistin bartë, mandej fokusi, gjë që nuk e ke gjithmonë, po si që thash ma herët Vjena ma jep këtë lloj fokusi edhe stabiliteti që me him brenda në projekt. Me galerinë e kemi punën që gjithmonë e dim paraprakisht një vit përpara projektet, edhe mundohem që brenda 2-3 muajve me realizu një projekt. Është koha ma e shkurtë që me thonë 2 muaj, po 2 deri në 3 muaj janë punë intenzive që ndodhë që brenda një jave dhe nuk dalë jashtë studios. Qa ndodhë aty në atë studion tënde? Tregon pak, pra qa bëhet në studion ku kryohet prej Albanës? është një kaos i vërtet. Aty është një kaos i vërtet. Unë jetoj edhe veproj në një ambient shumë të madhë në Vjenë, sepse kjo mundësia e jetesës mu zhunë më ngjes, me kap një kafe dhe me shiku procesin që ka ke punu deri bra më vonë, e admiraj këtë ritëm të punës. Gjatë procesit punës studio është një kaos i vërtet, me të vërtet. është rëmuj totale, muzika zakonisht është shumë me zoa shumë të lartë. Okej, qa dëgjon? Nëse më pyet çka kam dëgju dhe çka dëgjoj, janë dy dallojnë shumë. Qa ke dëgju? Kam dëgju shumë muzikën klasike, ndoshta pse edhe punimet ka qenë shumë detajiste. Si një vjeneze e vërtet, a? Ndërsa tash ndëgjoj shumë hard rock, edhe DJ Gjerman, nuk e di pse më kanë hit tash, po edhe pjesën e, dhe më thonë, favorit është Leonard Cohen, njëri prej artistëve që për mu është i pavdek shumë, edhe pse ka ndru jetë, mirë po varet shumë edhe prej disponimet. Hard rock është pjesa më ekspresive që në fakt ciklin e fundit punimeve kam realizu. Që di fa mënyrë edhe muzika e lu një rol toni në direkt punime që realizoj. Ko gja dalim, s'pas ke faj dalim i zhondreve. Po që të dyja, për derisa ty të bëjnë me undi komod edhe të frymëzojmë, atëherë qa do qoftë, qa do që ti zgjedh dhe rëndësishme është që punime të jenë dakord. Qa ke Arbër? Kemi t'i shka? Hajde. There was a secret code that David played and please alone, but you don't really care for music, do you? It goes like this,
the for the fifth, the minor falls, the major left, the Bible gang composed hallelujah, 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 hallelujah. Veç për Albanën, që të frymëzohesh sa më shumë për punët tua. Fola më herët edhe për këtë dallimin ose qatë frymëzon Vjena, qatë frymëzon Prishtina ose Kosova. Kur flasim për artistët, kritikët e artit, artdashësit, publikun, nuk po e bëj këtë krahasimin se besoj që ndrojmë larg edhe për nga artistët që kemi, po a mendon që do t'ishte ndryshe karriera jote nëse ti do të vazhdoje të veproje në Kosovë? A konsideron që shumë prej punëve ndoshta do të shkonin në vesh të shurdhër ose pa e marrë atë kritikën e merituar? Unë mendoj që Kosova prodhon talenta jashtëzakonisht mëdhej, dhe Akademia e Arteve falë gjithashtu profesionalizmi që profesorët sjellin, gjithë që unë këtë rast ishta falemderoj dhe profesoreshën time Valbona Rexhepi. Kjo është e pashmangshme, e gjitha është krijimi mundësive. Si popull jemi emergjencë kemi pas më shumë çështjen politike, çështjen ekonomike, shoqërore, gjithë që kulturën e kanë lënë fund të listës, domosdoshmërisht. Edhe në këtë rast, në krahasim me vendet evropiane, gjithë që këto vështirësi nuk është që i kanë pas si popull, atëherë kultura zë rang më të lartë. Fatmirësisht e kemi mundësinë sot që me dëpërtu, po kthehemi te pyetja e parë, me qenë qytetar i botës, edhe me kultivu prej qyteteve ndryshme, që na i hapin dritarët për tarmën, po që kisha mujtë me thonë që kishte me qenë një karrierë ndryshe në Kosovë edhe ndryshe jashtë vendit. Në hapa më të ngadalë. Më të ngadalë shumë. Gjithsesi shpresojmë që t'i ngjisim sa më shpejt shkollat e të vijmë në këtë pozicionin e treshes ku edhe kultura bën pjesë, që është shumë e rëndësishme për vendin. Alban, nuk knaqa shumë, e shijova, ke gjithçka e kompletuar edhe me këngën në fund. Faleminderit shumë që më erdhe. Të uroj shumë suksese. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Miq, po ju lë me marketingun, kthehem veç pas pak tek ju.